Sipas informacionit të mbërritur në pamfletin e ekipet elektorale të PD-s dhe PS-s kanë qenë përfshirë persona në kërkim dhe me precedent penal. Këta individ duke shfrytzuar statusin antarëve të ekipeve elektorale janë pajisur me të dhëna false dhe kanë dalë pa pengesa nga Shqipëria për të hyrë më pas në shtetet ku organizoheshin takimet me diasporën. SPA ka marrë indicje se përmes këtij mashtrimi nga Shqipëria kanë dalë 8 persona në kërkim dhe me precedent penal, të akuzuar ose në nënhetim për vepra të ndryshme penale dhe me dokumentet bllokuara në vend. Këta individ sipas të dhënave paraprake janë pranuar në ekipet elektorale të PD-s dhe PS-s në marrëveshje me drejtuese deputet të cilët kanë lidhje miqësore, familjare apo bëjnë pazare të pista me ta. Në këtë mënyrë personave të kërkuar u është mundsuar udhëtimi drejt vendeve të BE-s dhe Mbretërisë së Bashkuar. SPAK në bashkëpunim me prokurorinë dhe policinë e shtetit ka nisur verifikimin e personave që janë larguar nga Shqipëria si pjesë e këtyre ekipeve elektorale. Pista e dytë e hetimit është fakti që këta persona nuk janë kthyer më në vend me të njëjtat ekipe. Ndërkohë si pistë e tretë po hetohet lidhja e tyre me drejtuesit e PD-s dhe PS-s si edhe me deputet, ish-deputet ose zyrtar të këtyre partive. Në hapësirën e tij të propagandës, tashmë zyrtare, sepse jemi në fushat elektorale për zgjedhjet parlamentare të 11 majit, në pikë të sabahut, kryeministri Edi Rama u vu me shpatulla pas murit nga vetë qytetarët. Gjatë bashkëbisedimet në rrjetet sociale, komentuesit e pyetën direkt Edi Ramën se a e ka lënë dot oqeanin. Mirë po, sigurisht që kjo pyetje e nxehu jo pak kryeministrin. Çfarë problemi apo halli ke ti? Vizita në SBA kur të më ftojnë. Nëse bëhet fjalë për të takuar presidentin apo të tjerët, thot ai. Unë e kaloj oqeanin sa herë të dua. Përgjigjet kryeministri. E kuptojmë që përgjigja ishte në nxehje e sipër, por që të mendoj vërtet se do ta ftoj presidenti amerikan Donald Trump për t'u takuar kok më kok me Edi Ramën në Washington, kjo është përtej imagjinatës. Qytetarët i vunë në dukje edhe një fakt tjetër, që gjatë 12 viteve qeverisje, burgjet janë mbushur plot me zyrtar socialist nga korrupsioni. Mirpo ky fundit merret vetëm me qeverinë e tij aktuale dhe thotë se nga kabineti i tij qeverisës nuk ka asnjë në burg. Po normal, sepse ata që janë burgosur ky i ka zvendësuar. Pastaj një kryeministër nuk mund të jetë përgjegjës vetëm për qeverinë e tij, por për të gjithë mazhorancën. Mëtej Babloku i kujtoi qytetarëve që i shkruanin në komente, e madje shfrytëzoi këtë moment për t'u tallur me ta, me faktin se Sali Berisha është nën grata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe gjatë gjithë kohës, nga ky fundit ka ndalë fjalë se titulli nën grata mund të jetë hequr. Të njëjtën gjë thanë janar, shkurt e prill, por asgjë nuk duket gjikundi. Sa i takon fitores së 11 majit, sigurisht që kryeministri e ka të sigurt dhe të gjithë e dinë se pse. Por duke u marrë me kundërshtarin, tash të quajturin Bufi i Kënetës, Rama thotë se ky i fundit do ta shkrijë SPAK-un më 12 maj, por kjo vetëm në ëndrat e tij, pasi sipas Bablokut, Bufi i Kënetës do të jetë duke u shkrirë nga lotët për atë që do të ndodh kur të fillojnë të hapen kutit dhe të dalë noc rroku aty për Bufin dhe të gjithë kuakuate e Kënetës, thotë ai. Meqense kryeministri Edi Rama u tall sot që në pikë të mëngjesit me nëngratën e tij është përgjigjur kreu i PD-s Sali Berisha. Ky fundit i kujton kryeministrit skandalin me McGonigal, që sipas tij nuk e mbylli dot vizita e Antony Blinkenit, pasi Kazani po zjen, thot kryedemokrati. Berisha denoncoi sot një fakt të rënd që për hir të së vërtetës, pamfleti dhe mediat në tërësi e kanë publikuar gjithmonë, por askush nuk e ka vënë ujë në zjarr. Shëndetësia në dorë të Tom Doshit dhe Vil Manushit. Berisha e quan këtë krim kundër njerëzimit. Berisha akuzon qeverinë Rama për abuzime të rënda në sektorin e shëndetësisë, duke quajtur sistemin një mafie që vjedh qytetarët e sëmur. Ai denoncon mungesën e ilaçeve jetike dhe pajisjeve diagnostikuese si PET scanner, ndërsa premton ndërhyrje të fuqishme për të rivendosur kontrollin dhe dinjitetin në shërbimin shëndetësor publik. Mirë do të ishte, por Berisha e di edhe vetë që fatkeqësisht nuk e mund dot Edi Ramën. Në një takim të sotëm me tregtarët në Tiranë, Berisha bëri një tjetër premtim të madh, kur tha se do të falen gjobat për bizneset e vegjël. 100 ditët e para do të jetë amnistia fiskale për të gjithë bizneset e vegjël. Do ulin taksat dhe çmimin e energjisë elektrike si edhe të ujit pishëm. Premtime të mira janë këto të Sali Berishës, por ky i fundit e ka hapur kaq shumë thesin, pikërisht për faktin e pamohueshëm, sepse është i qartë për rezultatin e 11 majit. Kreu i Euro-Atlantikëve Lulzim Basha konfirmoi edhe një herë tjetër mbështetjen për prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, duke i bërë kështu dis si Ramës ashtu edhe Berishës. Basha thekson se koalicioni Euro-Atlantik është i vetmi formacion që është përballë korrupsionit të çdo ngjyre, qoftë Edi Ramës, Sali Berishës apo Ilir Metës, dhe është i vetmi në mbështetje konkrete për SPAK-un. Basha i bën thirrje qytetarëve të mos qëndrojnë në shtëpi në ditën e votimit, por të mbështesin ndryshimin përmes votës. Edhe një herë tjetër, Basha thekson se vota për Edi Ramën shkon për shokët e tij tek 313. Deputetja demokrate Jorida Tabaku e ka fokusuar edhe fushatën e saj vetëm tek problemet ekonomike. Ajo zhvilloi sot një vizitë në një nga fasoneritë e kryeqytetit ku takoi nga afër punonjësit dhe bisedoi me to për vështirësitë e përditshme dhe kostot e larta të jetesës. Sipas Tabakut, këto punonjëse janë heroinat vërteta të ekonomisë familjare shqiptare. Ajo ndal tek programi ekonomik që ofron Partia Demokratike nëse do të fitojë më 11 maj, duke theksuar se vendosja e taksës së shesht 10% është një nga politikat më të rëndësishme që do të ndikojë drejt për drejt në xhepat e
qytetarëve dhe rrogat e punëtorëve. E di shumë mirë që zgjoheni më herët se unë, që pas punës shkoni në shtëpi dhe merreni me punët atje, përfshirë edhe buxhetin e familjes. E di sa mirë kuptoni kur flas për taksën e shesh 10%, sepse kjo do të thotë më shumë para në xhepin tuaj dhe të familjes tuaj, më shumë para për sipërmarrjen që do të përkthehet në më shumë rroga për ju, thot ajo. Për Jorita Tabakun, vota e 11 maj duhet shkojë për ekonominë e familjes. Edhe sot ndodhi ajo që kishim paralajmëruar prej kohësh, zvarritja e procesit gjyqësor në ngarkim të Sali Berishës. Edhe seanca e sotme u shty për kreun e Partisë Demokratike në kuadër të dosjes Partizani. Kjo është hera e 5 që seanca në gjykatën e posaçme shtyhet dhe Berisha vijon të shpëtojë gjykimit. Në seancën e sotme gjyqësore nuk u mor asnjë vendim, ndërsa u vendos që seanca paraprake për privatizimin e ish-kompleksit Partizani të shtyhet për më datë 18 prill. Shkak sot me demegë është bërë mungesa e avokatit të Fatmir Bektashit. Ndërsa kujtojmë se më 11 prill seanca u shtyp për shkak se mungonte avokati i ortakut të Jamar Bërmaltezit, Xhimi Begejës. Me të njëjtën taktik kemi të bëjmë edhe më datë 4 prill, ku mungoi avokati i dhëndrit të Sali Berishës. Sali Berisha vijon të mbetet në masën e sigurisë detyrim paraqitje, ndërsa Jamar Bërmaltezi, dhëndri i tij, prej shumë kohësh tashmë në arrest shtëpie, ku të gjitha shkallët e gjyqësorit kanë lënë në fuqi të njëjtën mas për të, duke i rrëzuar kështu çdo kërkesë, ku më e fundit ishte një ditë më parë. Sali Berisha është marrë i pandehur për korrupsion pasiv për këtë dosje, pasi akuzohet se ka ndërmarrë veprime konkrete në miratim ligjesh dhe aktesh nënligjore për t'i përshtatur sipas nevojave të 5 familjeve pronare në kompleksin sportiv Partizani, ku përfitues ishte dhëndri i tij Jamar Bërmaltezi. Ky fundit akuzohet për korrupsion pasiv kryer në bashkëpunim me Sali Berishën, pasi në marrëveshje me këtë të fundit, duke shfrytzuar pushtetin në kohën kur ishte kryeministër, privatizuan kompleksin Partizani që i solli familjes miliona euro përfitime. Nga ana tjetër, Maltezi akuzohet edhe për pastrim parash. Të pandehur të tjerë në këtë dosje janë edhe Fatmir Bektashi, ndërtuesi që akuzohet për korrupsion aktiv të funksionarëve të lartë shtetror dhe pastrim parash. Xhimi Begeja, ortaku i Jamar Bërmaltezit, transshkrimtari i Tokës dhe bashkëpronari Homplan, akuzohet po ashtu për pastrim parash, si edhe Andja Pustina, financierja që kryente të gjitha operacionet financiare dhe ligjore të Homplan SHPK, e cila akuzohet për pastrim parash po ashtu. Secili është qëllimi i vërtet apo plani sekret që qëndron pas zvarritjes së këtij procesi gjyqësor, me siguri kjo do të merret vesh në vazhdim. Apeli i gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar rrëzoi sot kërkesën e bashkëshortes së kryebashkiakut të Tiranës, Ajola Xoxa, duke lënë kështu në fuqi vendimin për sekuestrimin e celularit të saj. Apeli la në fuqi kështu vendimin në shkallës së parë për sekuestrimin e aparatit celular në pronësitë të Ajola Xoxës, ndërsa tashmë kësaj të fundit i mbetet që të bëjë rekurs brenda 45 ditëve në gjykatën e lartë. Ajola Xoxa ndodhet në masën detyrim paraqitje për akuzën e fshehjes pasurisë, ndërsa kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj u arrestua më datë 10 shkurti akuzuar për korrupsion pasiv dhe pastrim parash. Ai ndodhet aktualisht në paraburgimin e Durrësit. Përveç postit të deputetes, Bregdeti të Himarës me lejen investitore strategjike, biznesit të ndërtimeve, hoteleve, fermave agroblektorale, bujtinave, tregtisë së ilaçeve me burrin dhe noterive me të ëmën, Olta Xhaçka ka kapur edhe kupolën e doganave. Tezja e saj, Monika Dushku Pëllumbi, prej muajit nëntor 2019 është emëruar në drejtore e përgjithshme administrative e doganave, me kompetencë komandimin e tenderëve, burimeve njerëzore, shkarkimet, ngritjet në detyrë dhe veprimtarinë e sektorëve e degëve të këtij shërbimi në qytete dhe pikat kufitare. Pas emërimit të tezës në këtë detyrë, vajza e saj Sindi Dushku emërua këshilltare në Ministrinë e Energji, Infrastrukturës se tashmë është drejtore e kabinetit, detyrë në cilën bashkë me maman e saj në drejtore e doganave vendos në lidhje personale me shumë biznese. Në aktivitetet doganore që ka bërë vajza e nën drejtores së doganave Monika Dushku dhe kushërira e parë Olta Xhaçkës janë zhdoganimet dhe konsulenca doganore për kompanitë Volvo Oil, Air Oil, Everest, Shpiragu dhe Tosk Energy, koncesionare Armo Ballsh dhe kompanisë Albanian Seaports Development të kullave në Durrës, ku 67% është pronar Arabi Muhamet Alabar dhe 33% qeveria. Në këto kompani ajo është ortake me bashkëjetuesin Andi Muhametaj dhe me Kevin Bilalin. Ky fundi djali i Nazmi Bilalit, shef sektori në doganën e Kapshticës. Zullumet që ka bërë kjo band familjare shtetërore në dogana le të jetojë spaku dhe të mos i tolerojë si shlaja shtetimit Olta Xhaçkën dhe Artangaçin për tokën e resortit që grabitën në Himar me dokumente false. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar kërkon shtyrjen me 3 muaj të hetimeve për ish-deputetin e Partisë Socialiste Jurgis Çyrbia. Arsyeja është se nuk kanë mbërritur ende përgjigjet e letër porosive të nisura drejt agjensive partnere jashtë vendit. Kërkesa e spakut për shtyrjen e afateve u paraqit në seancën e sotme, ndërsa avokatët e ish-deputetit Çyrbia kërkuan kohë për të njohur me materialet e prokurorisë posaçme. Në këto kushte seanca u la për ditën e premte. Çyrbia është vënë në pranga që më datë 20 tetor 2024 dhe në paraburgim si dyshuar për komunikimet përgjuara në platformën e koduar të Sky ECC me antar të grupeve kriminale Shiak Durrës me ndikim tek vota për të hyrë në parlament. Pavarësisht kërkesave nga pala e timbrojtëse, gjykata e posaçme i ka refuzuar të gjitha deri më tani për zbutjen e masës së sigurisë ndaj ish-deputetit socialist Jurgis Çyrbia, duke e lënë atë në arrest me burg.
SPAK shpall pretencën për ish-drejtuesin e prokurorisë së Vlorës Aurel Zarka, i cili akuzohet për ndërhyrje të paligjshme në hetimet e dosjes Toyota Yaris. SPAK kërkon 4 vite e 6 muaj burg, por sipas gjykimit të shkurtuar, dënimi ulet me 1/3 duke e zbritur në 3 vite burg. Zarka akuzohet se ka ndikuar në hetimet për çështjen Toyota Yaris, dosje që lidhet me ngarkesën prej 3.4 milion eurosh të sekuestruara në makinat tip Toyota Yaris të ardhura në portin e Durrësit në vitin 2018. Ish-kryeprokurori i Vlorës Aurel Zarka ndodhet në qeli që prej 31 korriku 2024, vendimi marrë nga gjykata e posaçme, ndërsa bashkë me të u lëshuan 3 urdhër arreste për magjistratën Eriona Dautaj, avokatin Radovan Çela si edhe shtetasin Astrid Vladit, vendimet të cilat nuk u ekzekutuan pasi ata ndodhen jashtë vendit. Sipas prokurorisë së posaçme, Aurel Zarka merrte para për të ndikuar të prokurorët dhe gjyqtarët e çështjeve penale. Ai ka ndikuar në gjithsej 4 raste për lehtësim të hetimeve të dosjes Toyota Yaris, ku nga hetimet për veprat e rënda penale grup kriminal apo pastrim parash me 3.4 milion euro, dosja u mbyll me vetëm 1 të dënuar dhe arsyeja mos deklarimi të ardhurave në kufi, një akuzë krejt banale. Në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar u mbajt sot seanca e radhës gjyqësore në ngarkim të dosjes së njohur Plumbi Art, ku vijojnë dëshmitë të penduarit të drejtësisë Nureddin Dumani dhe të pandehurve të tjerë. Dumani dha sot detaje nga vrasja e Elvis Dedës, ngjarje e ndodhur në vitin 2012. Ai u shpreh se Elvis Deda u vra nga Henrik Hoxha dhe Festim Qoli. Sipas tij, vetë Henriku i ka treguar se vrasjen e ka bërë nga një makinë në lëvizje. Për Festim Qolin, Nureddin Dumani bëri sot deklaratën e fortë kur tha se ai takohej shpesh me zyrtar të policisë. Sa i takon ekzekutimit të Dorian Shkozës, një tjetër ngjarje e njohur, Nureddin Dumani u përball sot në gjykatën e posaçme me Aslan Plakun, duke thënë se i ka dhënë 50.000 euro me rolin e vëzhguesit në vrasjen e Dorian Shkozës. Shpopullimi i Shqipërisë vazhdon me ritme të frikshme. 20 refugjat shqiptar janë kapur nga autoritetet britanike në kanalin anglez, eksa ishin fshehur në kuvertën e një jahti luksoz për të kaluar kështu në mënyrë të paligjshme në Britaninë e Madhe. Mediat e kësaj fundit thonë se jahti ka lundruar nga Bresti i Francës dhe është kapur në kanalin anglez gjatë rrugës për në Newquay. Gjatë kontrollit nga oficerët e forcave kufitare, këta të fundit gjetën 20 pasagjerë të fshehur në këtë jahtë dhe të gjithë janë shtetas shqiptar. 19 burra dhe një grua janë ndaluar tashmë në pritje të dëbimit nga Mbretëria e Bashkuar. Sipas të dhënave të fundit nga autoritetet britanike, një numër rekord refugjatësh kanë hyrë në Mbretërinë e Bashkuar me varka të vogla gjatë këtij viti, ku vetëm në 4 muajt e parë të 2025-s u regjistruan 8.000 njerëz. Kjo statistikë është 46% më e lartë se në të njëjtën kohë të vitit kaluar, ku numëroheshin 5.517 persona. E po ashtu nga ana tjetër është 65% më e lartë se në të njëjtën periudhë edhe të vitit 2023. Ja të durojnë edhe pak, i thon kësaj pune, se pas 11 majit do t'i pajis me pasaportën europiane Edi Rama dhe nuk do kenë nevojë më të ikin me varka drejt Britanisë së Madhe apo kudo tjetër. Konstituimi i Kuvendit të Kosovës dështoi ditën e sotme. Kryesuesi i seancës Avni Dehari deklaroi se ndërprerja e seancës konstituive erdhi për shkak mungesës së shumicës për vijimsinë e saj. Ai paralajmëroi sot se do t'i drejtohen me një letër presidentes së vendit Vjosa Osmani për të kërkuar asistencën për hapat e mëtejshëm. Në seancën e sotme konstituive ishte kuorumi për të vijuar, por PDK, LDK dhe AK votuan kundër raportit komisionit për verifikimin e mandatave. Edhe në këto kushte votimi rezultoi me 52 vota pro, 46 kundër dhe 11 abstenim. Ndërkohë, pak orë përpara seancës së sotme, kryeministri në detyrë Albin Kurti dorëzoi letrën e dorëheqjes tek kreu aktual i Kuvendit Glau Konjufca së bashku me kabinetin e tij qeveritar. Kurti dha dorëheqjen së bashku me kabinetin e tij për t'i hapur rrugën betimit të tyre si deputet kuvendit. Mirëpo, deputeti i lëvizjes Vetëvendosje Faton Peci akuzon listën serbe dhe partitë e tjera për dështim të seancës konstituive, sepse thotë se emri i kandidatit për krye parlamentar ishte gati. Mirëpo, dështimi i konstituimit të legjislaturës së 9 të Kuvendit të Kosovës e ka trazuar edhe më shumë situatën politike në vend, me ngërçin e gjatë që po vazhdon fatkeqësisht atë të mos krijimit të qeverisë së re. Palët akuzojnë njëra tjetrën si çdo ditë, ndërsa kryeministri Kurti në reagimin e tij për dështimin e seancës së sotme e quajti këtë akt rebelim dhe sulm institucional kundër Republikës së Kosovës dhe zgjedhjeve demokratike. Për kreun e LDK-s Lumir Abdixhiku, kjo e sotmja ishte një episod i errët në demokracinë parlamentare. Ai thotë se partia fituese në zgjedhje nuk respekton rregullin bazik kushtetues që thotë se një i zgjedhur nuk mund të jetë edhe kryeministër apo ministër edhe deputet. Mirëpo, Albin Kurti dhe qeveria e tij e dha dorëheqjen para seancës së sotme. E megjithatë, për këtë fakt, Abdixhiku thotë se nëse është dhënë një letër dorëheqje dhe vazhdon punën si kryeministër, atëherë çfarë vlere ka kjo? Për Abdixhikun ky është proces bllokues i qëllimshëm i partisë në pushtet, sepse nuk ka numra të formojë qeverinë e re. Rusia vazhdon të gjejë alibi për veprimet e saj dhe këtë e bën thuajse gjithmonë në kurriz të Kosovës me retorikën dezinformuese që përdor ndaj Prishtinës. Ministri i Jashtëm rus Sergej Lavrov në një intervistë për median ruse Kommersant
shpërtheu ndaj Organizatës Kombeve të Bashkuara dhe pretendimeve të Perëndimit që Rusia të respektojë integritetin territorial të Ukrainës që nënkupton kthimin e 4 rajoneve të pushtuara nga Moska. Edhe pse ky krahasim nuk qëndron as pak, ai vazhdon të marrë si shembull shpalljen e pavarësisë Kosovës. Sipas tij, kjo e fundit ndodhi vetëm sepse ata ishin shqiptar. Lavrov akuzon Perëndimin për veprime dy standarde. Sipas tij, në atë kohë Perëndimi nuk pyeti fare për integritetin territorial të Serbisë dhe vendosi që ta shpallte të pavarur Kosovën. Lavrov kërkon të paralelizojë pavarësinë e Kosovës me ato të rajoneve të marra nga Rusia në Ukrainë. Ai ngre pretendimet se në Kosovë nuk u zhvillua asnjë operacion ushtarak për të çliruar territorin, gjë që sipas tij nuk kishte asnjë rrezik për popullin shqiptar të Kosovës. Ai thotë se në 4 rajonet që pushtoi Rusia në Ukrainë, qytetarët kanë vendosur me referendum që duan të jenë pjesë e saj. Lavrov paralajmëron Perëndimin se Rusia nuk do të pyes më askënd dhe do të sillet si të dojë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky shpërtheu sot me akuza ndaj numrit 2 të qeverisë amerikane J.D. Vance, pasi thotë se ky i fundit ka justifikuar agresionin rus në Ukrainë. Zelensky thotë se disa zyrtarë në qeverinë amerikane po bien viktime dezinformatave ruse dhe po nxisin një realitet të ndryshuar, se cila pale nisi luftën. Unë besoj për fat keq narrativat ruse po mbizotrojnë në SBA. Kjo flet për ndikimin e madh të politikës së informacionit të Rusisë mbi Amerikën, mbi politikën amerikane dhe politikanët amerikanë, thotë ai. Duke folur me emra konkret, presidenti i Ukrainës akuzon zëvendës presidentin amerikan se ka justifikuar veprimet e Vladimir Putinit. Unë u përpoqja të shpjegoj se nuk mund të kërkosh diçka në mes. Ka një agresor dhe ka një viktim. Rusët janë agresori dhe ne jemi viktima, sqaron ai. Kujtojmë se më herët J.D. Vance ka quajtur presidentin e Ukrainës mos mirënjohës për faktin e skepticizmit se Moska nuk do ta respektonte pushimin e negociuar dhe nga ana tjetër për mos mirënjohjen që tregoi për ndihmën amerikane. Mirpo Zelensky e ftoi vetë numrin 2 të qeverisë amerikane për të vizituar Ukrainën pikërisht për të parë nga afër shkatrimin e bërë këto ditë sidomos nga Rusia. Mirpo numri 2 i qeverisë amerikane e akuzoi presidentin Zelensky se i ka çuar njerëzit në turne propagande. Pavarësisht se Trump dhe Putin janë në negociata paqe për Ukrainën, sulmi i 2 ditëve të fundit me 34 viktima mes tyre edhe fëmijë ishte i tmerrshëm.